Unë kam pasur shumë autoritet nga sekretarja e shtetit. Dhe nëse do kërkoja këtë informacion, nuk do ma mohonte askush. Unë kam parë shumë materiale, i kam rishikuar, edhe këto që po përshkruani do të ishin informacione prej zburimit. Edhe unë do të jem shumë i kujdesshëm të jap hollësi lidhur me këtë, por po përsëris edhe një herë. Nuk kam parë asnjë dokument, paktën me sa më kujtohet mua, që të përshkruante ndonjë analizë të strukturës. Unë nuk po them që s'ka ekzistuar fare strukturë. Por kishin më shumë grupe, klane, por jo strukturë formale ushtarake. Nëse do kishte ekzistuar në një informacion e tillë, sa i takon analizës së aftësive të tyre ushtarake, atëherë ky informacion do të ishte informacion inteligjence që unë me siguri do ta kisha ditur.